Brenda këti objekti peskatësh në pej, që e kapluan flakët, kishte njerëz. Përveç djarfikësve, aty kishte edhe policë. Gjashtë prej tyre rrezikuan veten për të shpëtuar banorët që ishin brenda. Shkalla e rrezikut në të cilën u futën dëshmojnë të nesërmen në ngjarjes ku rrëshuan flakët. Në mes në këtyre policëve ishtin edhe rrashteri Zeqeraliu dhe polici Arjan Bacaj. Ata dhe kolegët e tyre për këtë vepër u shpërblyen nga Ministria e Brendshme në 18 vjetorin e policisë e Kosovës me medaljen për shpëtim jete, që cilësohet si vlerësimi më i lartë për një polic kosovar. Rrashteri Aliu ende e ka të qartë fotografinë e ngjarjes së 8 janarit të këtij viti. Në vend ngjarje, në kohë të mësipërme edhe ndalje të objekti, janë vrej një numër i madh i banorëve, të cilët delnin të të qërëntuar nga objekti me panik, bërtima, piskom. Policët nuk i kishin pajisjet e duhura për të intervinuar në këtë rast. Atë natë ka kalu, profesionalizmi ka kalu edhe humanitetit, duke parë banorë edhe fëmi duke të bërtit edhe të kërku ndim, atëherë ajo ndërgjegja nuk të lejke pa vepru. Ndërsa Bacaj, që është ende i ri në profesionin e policit, tregon se si u ndjen në momentin kur ka fituar këtë medalje. Jam ndi krenar, edhe kem shtynë edhe ma shumë, jap edhe kuraj, jap edhe vetë besim, për me vazhdu edhe ma tutja. Bacaj u lëndua gjatë këti intervenimi bashkë me 5 kolegë të ti. Në mesin e të shpëtuarve, është edhe Alba Gashi me familjen e saj. Kemi qenë banis, policia në bazë disa minutave që ka orë zjarë, na kanë trokit në desë, se na s'kem ditë sen, të na me ndimin e të mvejë na dalë jashtë. Përveç këtyre 6 policëve nga peja, në ditën e policisë, u shpërblyen edhe kolegë të tjerë të tyre për punën që bënë gjatë një viti.